Quelli che lo vuole? Quelli che lo sono? A molti voi At here kur ta kemi marrveshjen të flasim xhelexhat, në negociatat tona avancim ka, mirë po marrveshje nuk kemi ende, për shkak se çopazi kemi gjëra për të cilat nuk kemi marrë vesh, mirë po avancim në diskutimet që kemi bërë ka. E atëherë kur do ta kemi marrveshjen e plot, do të mund ta shpalosim atë xhelexhat. Ku ka dallime të kurrë? Përfundon takimi i sotëm dhe unë jam në kontakt drejt për drejt me kryetorin e LDK-s që ta përcaktojmë takimin e radhës sa i përket ditës edhe orës që të vazhdojmë më tutje drejt më vështë. Po ne patëm një bisedë mjaft përmbajtësore, sepse pa bisedat të tilë është vështirë që të arrihet një bashkëpunim i ardhshëm, i qëndrushëm, katërvjeçar. Natyrisht se ne kemi pas pajtueshmëri sa i përket programit qeverisës dhe çështjeve cilat janë harmonizuar deri më tani ndërmjet të grupeve tona punuese. Kemi edhe çështje tjera cilat i kemi biseduar sot me Zotin Kurti, për cilat do të punojmë që të arrijmë një parafrim ose qëndrimet përbashkëta, cilat pastaj mund të ndihmojnë bërjes koalicionit. Sot nuk ka marrveshje për koalicion, ka marrveshje që të vazhdojmë edhe më tutje të punojmë edhe të hulumtojmë rrugë që të parafrohemi në qëndrimet tona. Dallimet tona do t'ju tregojmë kur t'i parafrojmë, për derisa ne po bisedojmë, atëherë ato mbesin çështjet tona, të cilat ne duhet i parafrojmë bashkë.